Kryetari i Akademisë së Shkencave. Në vitin e 50 e ekzistencës së Akademisë së Shkencave, kryeministri Edi Rama vlerësoi se detyra kryesore e institucionit është mbrojë historinë e shqiptarëve nga shtrembërimet që po i bëhen. Enciklopedia shqiptare, historia shqiptare dhe fjalori i madh i gjuhës shqipe. Janë tre sfida të mëdha ku vetëm shteti ynë, po kombi ynë, janë të kërcënuar. Është e kërcënuar historia shqiptare nga një ignorancë që gjejnë rrugë për shkak se bota e informacionit dhe komunikimit është një botë që nuk ka respekt për asnjë hierarki të dijes. Po shqetësuese për Edi Ramën është ruajtja e gjuhës shqipe, për të cilën qeveria kërkon që ajo të jetë një lëndë me detyrim edhe në arsimin universitar, por ende një vendim i tillë nuk është marrë. Gjithë ato që thuhen dhe gjithë ato që ndërmerren kundër gjuhës shqipe në rendin e pavërtet akademik, pseudo-akademik, në fakt janë vetëm maja një icebergu që po e gruen gjuhën shqipe nga poshtë. Unë besoj që gjuha e unifikuar shqipe është një nga pasurit më të mëdha të shqiptarëve. Për 5 dekadat e Akademisë së Shkencave u zhvillua një konferencë jubilare në sallën e parlamentit që u përshëndet nga akademik nga Shqipëria, Kosova dhe Presidenti Federatës Evropiane të Shkencave dhe Humaniteteve.